251 pemë bliri janë mbjell sot në rrugën Tom Plezha në Astir. Kryebashkiaku Erion Veliaj, shoqëruar nga ambasadori Turk në Tiranë, tha se kjo zonë po zhvillohet me ritme të shpejta pas tre viteve të humburan me protesta. Janë 251 pemë bliri të rritura që i dhurohen këtij komuniteti, një lagje fantastike Tiranë. Është transformuar gjithë aksi Tom Plezha, sigurisht që ne humbëm shumë kohë me unazën, jam shumë i keqardhur për këtë, i falenderoj shumë banorët për mirëkuptimin, tre vjet të harxuara dëm duke politizuar investimet e qeverisë dhe të bashkisë, po sot jemi në një situatë ku ky aks mes për mes Astirit, sot kemi një aks me dy kalime, me parkim anash, falë dhe këti kontributi bujar edhe me 251 pemë. Velia i tha se transformimi dhe zhvillimi arrihen vetëm duke punuar dhe jo duke ndaluar pas çdo pengese që del për para. Edhe unë i them ndonjëherë aty që janë kronë, zoti ta shtofti natin, bëj dhe ti një park, mbjell dhe ti pemë, edhe do të jemi edhe ty shumë mirënjohës, kështu që duhet të ecim përpara. Edhe për miqtë ne kemi vetëm mirënjohje, e vlerësoj shumë, jam i sigurt që gjithë komuniteti këtu në një rrugë që ka dalë në dritë ku janë shitur edhe janë marrë me qira të gjitha banesat e katit parë që përpara ishin të braktisura. Ambasadori i Turk, i cili dhuroi pemë, ishte i pranishëm gjatë aktivitetit, ndërsa vlerësoi veliajin për punën që po bën në transformimin e kryeqytetit.